Elkos Group është njëra ndër kompanitë më të mëdha në Kosovë. Operon me 7 qendra distributive, përfaqësues ekskluziv për Kosovë për 90 brende botërore dhe rrjetin e qendrave tregtare ETC, me shtrirje në 22 qendra në Kosovë dhe region. ETC pas qytetit të Shtipit do të vazhdojë shtrirje në Maqedoni edhe në Gostivar. Dhe për nevojat e kësaj qendre tregtare, publikisht shpall konkurs për këto vende të punës. Pozita administrative, 7 vende pune, menaxher, financier, llogaritar, IT programer dhe arkëtar administrativ. Pozita në punëtor të rregullt në sektor të ndryshëm, 44 vende pune. Arkëtar, punëtor dhe shitës në sektor, profesionist mishi, mirëmbajtës, kuzhinier, punëtor në magazinë dhe punëtor me ditë të caktuara, 20 vende pune. Të gjithë të interesuarit mund të aplikojnë online përmes mailit dhe në zyrat e kompanisë në adresën e shënuar. Konkursi mbetet i hapur deri më 12 qershor. Testi do të mbahet më datën 13 qershor nga ora 10 në hapësirat e Kuvendit Komunal Gostivar. Ftohen të gjithë aplikantët për pjesëmarrje.